Endri Beqo prej 8 vitesh ka zgjedhur të flasë nëpërmjet karikaturës. Qasjen për fenomene të caktuara apo qëndrimin për çështjet më të diskutuara, ai jep vetëm në një flet ku ironia duket qartazi në çdo skicim të tij. Gjashor në ditë Endri Beqo i kalon në këtë studio dhe momentet e vetme të harratisjes së shkurtër për seria në funksion të punës dhe tematikave që ai trajton. Pavarësisht kafen e që bëjmë shoqërinë nga darka, prapë së mrit dora, marr dosjen, punoj edhe atje ku kam ndonjë ide. Unë shikoja filma vizatimor, lexoja shumë tregime, fumeti këto dhe thjesht kanë qenë gjërat e paplane. Domethënë nuk është se e kam menduar më para dhe sot. Një cikël punimesh i dedikohen situatës e krijuar prej COVID-19, ku skicimet të flasin më shumë se fjalet, si sa ky virus ka ndikuar në jetën e çdo individi. Virusi quhet Zoti Korona, e kam bërë personazh. Me ato gjëmbat, thjesht shtallur me dollarin, me euron, njerëzit që i futën në kafaz, duke mbajtur kafazin në dorë, duke zotëruar atë krizën që ne na ka bërë. Është edhe dramë kjo gjë, sigurisht është gjë shumë që shpresojmë të largohet, por është unë bëj edhe në humorit që edhe të qeshin njerëzit. Skicimet nuk janë i vetmi krijim që Endri kushton kohë. Skulpturat në karikaturë është forma përfundimtare që Endri i jep ideve të tij. Sigurisht që forma skulpturës është pak më delikate se letra, se letra mund ta skicosh si duash me këmbëtolla të gjata. Si li struktura, unë i bëj pak më të shkurtra, që të kenë qëndrimin, ekuilibrin, por që pisa më e madhe është që personazhi është më ndryshe dhe më 3D dhe më të emocionuese në struktura, ndaj klientit Në arkivin e tij, Beqo numëron gati 1000 punime dhe 100 skulptura.